Këta janë disa lundërtarë në Koman, të cilët po luftojnë me rrymat e ftohta të lumit për të kthyer në pikën e nisjes turistët e huaj dhe vendas, por shumë prej tyre nuk ja kanë dalë. Me qindra turistë të huaj dhe vendas nuk kanë mundur që të shkojnë në pikën turistike të lumit të Shalës për të shijuar mrekullitë natyrore që zona ofron, por janë kthyer mbrapsht. Kjo për shkak se niveli i ujit ka rënë pasi hidrocentrali ka prodhuar energji elektrike të enormave me qëllim shitjen e saj. Në portin e Komanit ku bëhet nisja e turistëve drejt lumit të Shalës me varka, është edhe një pjesë e pellgut ujmbledhës, niveli i së cilit ka rënë ndjeshëm. Banorët e zonës të cilët kanë ngritur biznese shërbimi për turistët, lundërtarët si dhe guida turistike, pohojnë se shfrytëzimi të enormave të ujit të lumit po dëmton bizneset e tyre duke mbajtur larg turistët. Ata thonë se nëse situata vijon të jetë e tillë, bizneset e tyre do të shkojnë drejt mbylljes.